Jemi në mes të stërvitjes Defender 21, jemi shumë krenarë dhe të lumtur që gjithçka po shkon shumë mirë. Kjo është një stërvitje që organizohet nga Komanda Amerikane e Europës dhe vendet tjera anëtare të NATO-s. Ne jemi vendi pritës, jemi të privilegjuar edhe me fat që jemi vendi pritës kësaj stërvitje, në fakt me madhja e viteve të fundit në gjithë rajonin dhe me madhja në Shqipëri e gjitha korave do të thoja unë. Kemi marrë pjesë bashkë me ambasadoren, por edhe me ambasadorët e tjerë të vendeve aleate në disa stërvitje. Stërvitja po zhvillohet në tokë, në ajër, në det. Sot ishte një ditë e hapur që kishte për mision jo vetëm të sillte pranë publikut stërvitjen 21, por edhe të sillte më pranë jetës civile, jetën ushtarake, sepse në fundit edhe misioni i forcave të armatosura është të siguroj paqe, stabilitet për civilët, për qytetarët tanë, të siguroj gjithashtu mbrojtje civile, dhe sot i kemi parë pajisjet, kemi parë forcat e ndryshme, kontingentin tonë, efektivat tona që po punojnë për krah forcave amerikane, po shkëmbejnë eksperiencë, po marrin eksperiencë, dhe për këtë jemi shumë të lumtur dhe shumë krenar. Përshëndet gjithë qytetarët e Vlorës, përshëndet edhe ish ushtarakët që na kanë shoqëruar, shoqatën e tyre në këtë ditë. Nuk është një ditë për ambasadorët apo për personalitetet, por është një ditë për qytetarët, të cilët kanë mundësi të shohin nga afër se kush është ushtria shqiptare, se çfarë synon stërvitja Defender 21, cilat janë kapacitetet tona, dhe në fund fare të marrë një shije të mirë dhe të ndihet krenar që është shqiptar.